Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dafine Zeqiri ka kohë që përflitet për ndarjen nga DJ Geek, por ajo që së fundmi vuri-vurin gjithçkaje ishte bërja publike e lidhjes së saj të re. Ajo pa në rrugët e Prishtinës në krah të një tjetër mashkulli, i cili nga burimet bëhet me dije se është Kreshnik Gjergji dhe është djali i Recep Gjergjit, politikanit i njohur nga Kosova. Por si ka reaguar ish i dashuri Dafines, pra DJ Geek, ata të dy me sa duket kanë vijuar të mbajnë raporte shoqërore, teksa ndiqen në Instagram, don se kanë fshirë fotot e përbashkëta, por ende vijojnë të jenë bashkë edhe në për koncerte. Me sa duket, ata din të ndajnë punën me dashurinë.